Vënja në jetë e procesit të fiskalizimit duket se ka vënë përballë vështirësish subjekte tregtare që operojnë në vendin tonë, veçanërisht biznesin e vogël, i cili po shkel në një terren të panjohur. Një moment të gabuar e cilëson audituesja ligjore Dlira Hyseni nisin e kësaj reforme në mes të vitit që ka krijuar një ngërç në rekordimin e saktë të shifrave. Procesi i fiskalizimit tashmë ka hyrë në rrjedhën e tij se u bë mund të themi një vit në fakt, por që po zbatohet në mënyrë intensive nga të gjithë, si një detyrim për të gjithë është nga korrikulli mbrapa, kështu që kemi më shumë se 6 muaj tashmë. Procesi fiskalizimit në praktik, sepse duke qenë që unë asistoj biznesin dhe të vogël dhe të madh në fakt, në të përditshmen e tyre, e njoh ta themi procesin e fiskalizimit nga afër, nga ana praktike. Ka vështirësi, absolutisht është një proces që pritej të ishte i kompleks, pritej të kishte nevojë për kohë për t'u asimiluar, por realisht ka vështirësi në të gjitha aspektet. Padyshim që biznesi i vogël e ndesh më shumë vështirësinë dhe i ka të disa llojeve atë lloj atë vështirësi, por edhe biznesi i madh nuk është gjendur më lehtë në këtë reformë të re të madhe që padyshim si çdo reformë synon të sjellë përmirësime. Por edhe reformat dhe përmirësimet kanë nevojë për kohën e vet, kështu që mendoj që duhet marr pak më me durim dhe më avash, sepse realisht jemi në vështirësi, domethënë jemi si biznes flasim në vështirësi për implementimin e këtij ligji në praktik. Unë vetë asistoj biznesin në hartimin dhe mbylljen e bilanceve tatimore, të cilat kanë afatin deri në fund marsi për biznesin e madh, por edhe biznesi i vogël brenda datës 10 shkurt duhet të bëjë deklarimin e tij vjetor, që është si bilanci i biznesit të vogël, të themi. Që do të thotë të harrim të jemi të saktë në shifra. Fiskalizimi u fut në mes të vitit dhe kjo për mendimin tim ishte një hap i një moment i gabuar, sepse një proces i tillë, një reformë kaq e madhe, o duhet ta nisësh në fillim të vitit ose diku nga fundi i vitit, pra mos të kemi një vështirësi tani të rakordimit të shifrave midis çfarë kemi në platformën qendrore të faturave, ajo që quhet si self-carry, portali i fiskalizimit, me sistemin tatimor, atë që deklarojmë në tatime dhe atë që kemi pasaj në kontabilitet. Të rakordosh të gjitha këto shifra është pothuajse e pamundur. Prandaj dhe bilancet këtë vit mendoj që do kenë vështirësi plus, do kenë kosto plus, do kenë pasaktësi. Ndaj ta themi që problemi parë ishte nisja në mes të vitit. Shumë lloqëmëria e programeve të fiskalizimit që ofrohen në treg, në vend që ta lehtësojë biznesin, duket se është ndryruar në një barr për të, pasi secili prej tyre ka një mungesë apo pasaktësi që krijon probleme për klientin dhe furnitorin. Ka problematika nga më të ndryshmet. Po të pyesësh secili biznes ka ndeshur një eksperiencë të vetën që është e ndryshme nga tjetra. Fakti është që për shembull programet e fiskalizimit janë të shumë llojshme. Janë të shumtë ata që e ofruan mundësinë për të pasur një software, një program fiskalizimi dhe që varion sipas çmimeve, kosto nga më të ulta deri te kostot më të larta që i kanë programet e njohura. Por edhe kjo shumë llojshmëri programesh fiskalizimi ka sjell problematika të ndryshme, sepse secili program ka një mangësi, një mungesë, një pasaktësi të vetën që krijon probleme për klientin apo furnitorin. Ndërkaq, thembra akilit mbeten kostot që sipas specialistëve të fushës së ekonomisë, jo vetëm nuk janë indiferente, por janë të përhershme, pra vjetore. Kostot e fiskalizimit nuk janë indiferente. Në fakt nuk e di nëse të gjithë e dinin që në fillim që janë disa kosto që janë fikse, që do thotë janë çdo vit do të jenë të përhershme. Biznesi në fillim mendoi që okay, duhet një certifikatë elektronike që të pajis akshi. Duhet në nënshkrimi elektronik që të pajis akshi. Duhet një program fiskalizimi, një software i posaçëm, të cilin duhet ta blesh. Dakor, ishin kosto, ta themi të fillimit të këtij procesi. Problemi është që tani e kuptuan të gjithë që këto janë kosto vjetore. Pra, çdo vit ti duhet të rinovosh të njëjtat. Mua sinqerisht kjo më duket një kosto e tepërt, sepse certifikata elektronike apo nënshkrimi elektronik nga akshi s'kam pse të jenë një kosto e përsëritur çdo vit dhe flasim për 4000 lekë të reja apo 40000 lekë të vjetra, nëse na lejohet flasim me lekë të vjetra akoma, për certifikatën elektronike dhe 4800 lekë të reja për nënshkrimin elektronik. Ndërkohë që një program fiskalizimi, një software fiskalizimi që tani e kanë të detyruar ta kenë të gjithë, fillon minimalisht, ta themi, nga 70 euro apo 8500 lekë të reja dhe pafund pastaj kostot të tjera. Dhe problemi është që nuk është një blerje definitive, është një si kosto mirëmbajtje
vjetore dhe biznesi çdo vit duhet të rinovojë të njëjtat kosto. Pra çdo vit duhet të bëj pagesë për certifikatën elektronike 4000 lekë, 4100 për nënshkrimin dhe të paktën rreth 8000 lekë, 8500 për programin. I bie diku te 150-200 euro në vit çdo vit. I vogël, i madh, i mesëm, s'ka rëndësi. Pra kostot e fiskalizimit janë një plus për biznesin. Një proces që nuk ndalet vetëm te kosto, pasi do duhet të ketë një person të punësuar për të plotësuar kërkesat hapasapi, çka do të thotë në këtë pikë shtesë personeli për biznesin e madh. Në rast të kundërt, çdo gabim do të shoqërohet me penalitete ose gjoba jo të vogla për këtë subjekte. Në këto kushte, zgjidhja do të ishte rishikimi i afateve, por edhe i masave administrative të parashikuara pa anashkaluar bashkëpunimin midis palëve. Të jemi sinqert, mendoj që me fiskalizimin biznesi do ketë nevojë për një person, për personel plus. Domethënë, në kushtet e zbatimit të tij në praktik, me kërkesat e ligjit që janë të pafundme, duhet një person i posaçëm që të merret me fiskalizimin, që do të thotë të kontrollojë, të verifikojë faturat e blerjeve që hyjnë në portal. Të kontrollojë faturat e shitjeve a u fiskalizuan saktë, a morën kodet përkatëse, janë dy numra identifikimi që janë të detyrueshëm. Pra, mos të flasim pasaj për rakordimet, ka hyrë fatura në sistem, por nuk e kam këtu, e kam aty, se kam aty. Pra, duhet një person, duhet personel plus. Flasim për biznesin e madh, se biznesi i vogël mund të ketë lehtësira dhe në fakt ka një shtyrje të penaliteteve, me sa dim tani, për 6 muaj, por që unë absolutisht mendoj që është i detyrueshëm dhe për biznesin e madh, sepse edhe biznesi i madh ka të njëjtat vështirësi si i vogli, ndoshta nuk ndjen impaktin e kostove, por edhe biznesi i madh e ka këtë proces akoma ende, ta themi, mjaft të vështirë dhe kompleks. Kështu që po flasim për kostot që i përballojnë të gjitha bizneset. Dhe gjëja e parë që do ishte që të ketë një shtyrje të penaliteteve, të afateve për zbatim penalitetesh, gjobash, edhe për biznesin e madh, sepse flasim që ligji i fiskalizimit për biznesin e madh i parashikon gjobat për shkelje të ndryshme, ta themi, minimalisht 75.000 lekë të reja deri në 150.000 lekë të reja. Dhe problemet, do më thonë, ndëshkimet janë nga më të ndryshme, qofte edhe shkëputje internetit, ta themi për 28 orë, ti s'ke mundësi ti çosh tektatimet, apo mos deklarimet në afat deklaratave doganore, apo të ndryshme shkelje, por janë gjoba të larta. Dhe efektivisht jemi akoma largë zbatimit perfekt të ligjit. Kur ne nuk kemi zgjidhur akoma problemet e thjeshta të faturave shitje blerje, dhe tani që po mbyllim bilancet, realisht shohim që një pafundësi faturash nuk kanë mbritur në destinacion fatura dhe nuk është faj asnjëri. Unë kam faturën fizikisht, ai nuk e ka faturën në portal. Unë them e ke bërë, ai thotë se ka marrë. Domethënë, ka probleme që janë shumë elementare edhe për biznesin e madh. Dhe të kalojmë pastaj në penalitete 150.000 lekë të reja sepse nuk u krye plot procesi i fiskalizimit, nuk u lëshua fatura, janë kosto të larta. Prandaj domosdoshmërisht gjykoj që duhet të ketë një shtyrje të afateve për penalitetet e biznesit të madh. Do doja në fakt që edhe kostot e fiskalizimit të rishiheshin dhe mos të ketë nevojë për aplikim të përvitshëm për certifikatën elektronike, për nënshkrimin elektronik, por edhe kompanitë që kanë ofruar softuerët, programet e fiskalizimit, të jenë pak më fleksibël, sepse realisht një kosto minimalisht 100 euro, por është një program shumë i thjeshtë që nuk të mbaron punë për të kryer bilancin dhe për të mbajtë kontabilitet të mirë fill, kur mendon që i ketë çdo vit këto kosto, edhe biznesi i madh fillon dhe vuan, jo i vogli që absolutisht e ka të vështirë. Kështu që ka shumë lloj problemesh që po ndeshim me fiskalizimin. Unë dua të besoj që është një proces që do të përmirësojë punën e biznesit dhe që bazohet në një vetë deklarim, por në vetë deklarim do të thotë që si me fiskalizim, si pa fiskalizim, biznesi në radhë të parë duhet të ndërgjegjësohet që të deklaroj punën që bën, sepse duke paguar detyrimet ligjore të tatim, për tatime dhe taksa, do t'i kthehe nesër në shërbime, në të mirë të veti. Nuk evazioni apo shmangja e deklarimit të punës që kryen, nuk është një zgjidhje e përhershme. Prandaj, qoftë ta detyrosh me një proces fiskalizimi, apo thjesht siç ka qenë, biznesi në radhë të parë duhet të ndërgjegjësohet dhe të pranojë që për sa kohë ka punë dhe punon, të paguaj dhe detyrimet e veta tatimore dhe nuk e detyron dot thjesht me një ligj fiskalizimi, pavarësisht se është shumë përparimtar, shumë bashkohor, shumë modern, ka lehtësuar, ta themi, nuk bëhen më fatura me dorë, ka ndonjë, domethënë, nëse më thua pro dhe kundër, me vështirësi do gjeja ato pro, ato vështirësit janë lista shumë e gjatë se sa elementeve pozitiv, por gjithsesi dua të jem
optimiste që është një reformë që do shërbej, thjesht do më shumë kohë dhe më shumë bashkëpunim midis palëve. Një proces i pranuar, por që duhet të shoqërohet me një rishikim të disa çështjeve, vlerëson ekspertja kontabël Hyseni. Në biznesin e madh, procesi fiskalizimit nuk ka krijuar pasiguri apo frikë në masën për të menduar mbyllje biznesi, përveç se shtesë personeli. Po, ka menduar që në kushtet e zbatimit të kësaj reforme të trëmbur, sidomos nga penalitetet dhe gjobat e larta që ka biznesi i madh, kanë menduar se si të organizohen me një personel shtesë. Pra, u duhet të shtojnë kostot e një personi që të merret vetëm me këtë problem, me procesin e fiskalizimit. Ndërsa biznesi vogël, të themi drejtën, biznesi vogël akoma shpreson dhe pret që të ketë ndonjë përjashtim të tyre nga ky proces që unë e shoh të vështirë, sepse vetë biznesi i madh punën e tij e bën në bashkëpunim dhe me të voglin. Prandaj blerjet e të madhit janë tek i vogli. Nuk mund të shmangim dot një hallk, sepse evazioni do të ishte pastaj prezant. Kështu që biznesi i vogël e ka pranuar procesin e fiskalizimit, por është larg akoma ndërgjegjësimit për çfarë ai kërkon. Fakti që ushtyn gjobat për 6 muaj e bën biznesin e vogël të shpresoj akoma që mund të ketë ndoshta edhe kosto më të lehta. Do me thënë, për shembull, për biznesin e vogël, këto certifikatat që thamë elektronike mund të jenë jo një vjetore, mund të bëhen 3. Do me thënë, ta themi ti joshës, apo ti qetësosh duke i thënë që disa kosto mund të reduktohen. Për biznesin e vogël, gjobat jo vetëm për këtë 6 muaj, por duhet të mendohen pak edhe më mbrapa. Pra, nëse sot kemi penalitete, nëse brenda 48 orëve, ligji parashikon që brenda 48 orëve, nëse ke një shkëputje interneti, apo një pamundësi për deklarimin e faturave në mënyrë të fiskalizuar, ligji parashikon që ti duhet të dorëzosh ato dorazit e tatimet, por edhe të shpjegosh dhe të vërtetosh vërtet pse nuk e internet, pse nuk e mundur të fiskalizosh, pra ka një sër kërkesash. Por realisht janë pak, të më thonë. Kështu që nëse biznesi i madh e ka personelin e të tjerë për të mundur të ndjekur të tatime, të bëjnë dorëzim, biznesi i vogël e ka të vështirë që të mbylli dyqanin apo çfarë është dhe të shkojë të tatimet për 48 orë të bëjë deklarime se ndryshe penalizohet. Pra, unë mendoj që pjesa e penaliteteve dhe i gjobave duhet të diferencohet për të voglin dhe për të madh, biznesin e vogël apo të madh. Biznesi i vogël ka të tjera mundësi dhe kapacitete, biznesi i madh ka të tjera. Mendoj që të paktën për një vit as i madhi nuk duhet ketë më gjoba dhe penalitete, të paktën. Ndërsa biznesi i vogël i duhet rishikuar dhe kostot, se s'mund t'i ketë të njëjta. Certifikata elektronike s'mund të kushtojë një lloj dhe për të voglin dhe për të madhen. Programet e fiskalizimit s'mund të kushtojë një lloj. Pra, dhe penalitetet s'mund t'i ketë, i kanë të diferencuar në fakt në mas, po 25.000 lekë të reja fillon gjoba për biznesin e vogël. Nuk është pak. As për të voglin. Do themi e shtyn për 6 muaj, po mas 6 muajve 25.000 lekë të reja, sepse nuk e kryer të plot procesin e fiskalizimit, qoftë për mungesë interneti, është shumë për një biznes të vogël. Prandaj mendoj që jo vetëm 6 muaj për ta shtyr afatin për biznesin e vogël, që duhet bërë një vit të paktën, por dhe të rishihet masa e penaliteteve për biznesin e vogël, apo të përjashtohen atje ku është mundësi disa kategori që realisht të kenë internetin në çdo kohë, të kenë mundësin për të përballuar të gjitha kosto, e kanë të vështirë. Prandaj mirë do ishte një rishikim i disa çështjeve. Po, përse biznesi zgjedh që jo rallëherë të punojë në kushte informaliteti? Ish deputetja Dursake Lira Hyseni ka një përgjigje. Biznesi i vogël duket se e ka nga mungesa informacioni këtë sjellje. Një edukatë mbartur e frikës, në vizon audituese ligjore, që cilësin e suksesit të kësaj reforme e shikon jo thjesht të ndërgjegjësimi i biznesit, por edhe të një frymë më optimiste dhe mirëbesuese, siç e cilëson ajo. Të jemi sinqert, mendoj që biznesi i vogël e ka më shumë nga padia. Do më thanë, nuk e di nëse, sepse realisht sikur vërtet të ishin të i mirë informuar dhe të ndërgjeshëm që deri në xhiron 14 milion lekë të reja, që janë shumë për një biznes të vogël, nuk ke detyrime tatimore, nuk do paguash tatim fitim, mbi 10 milion të reja fillon paguan të vëshë. Pra, biznesi vogël realisht në këtë moment ka barrën fiskale më të ullët në sa kohë unë mbaj mend. Paguan vetëm sigurime shoqërore për veten e tij dhe të punësuarit që ka. Paguan taksat e bashkisë që duhet i përkthehen në shërbime në cilësore, dhe në base këtu janë skeptik nëse ajo që paguajnë kthehet me ai sa marrin, por kjo është çështje politike. Po, mendoj që të gjithë jemi të ndërgjeshëm që
menaxhimi në Bashkinë e Durrësit ende ka vend për përmirësim dhe ne presim që të ketë ndryshime pozitive në këtë pikë, po kjo është më shumë çështje politike sesa teknike. Prandaj biznesi i vogël mjafton të jetë më i informuar dhe më i ndërgjegjësuar që nuk e kanë një barë të rëndë, nuk do paguajnë më shumë tatin fitim apo TVSH nëse deklarojnë realisht se në praktikën time biznesi i vogël nuk i harrin ato shifra, flasim në Durrës të paktën. Pra, nuk kanë pse të kenë ti trëmben deklarimit real të ardhurave. Qoftë edhe me fiskalizimin, me kasën fiskale që duhet vënë tani, me që janë të ndryshuara, të ajornuara, është një kosto plus ajo, se nuk e tham tek biznesi i vogël, janë kasat e vjetra, ta themi fiskale, tani duan kasat të reja, të fiskalizuara, që kanë një kosto të tyren për t'i ajornuar, për t'i adaptuar. Por, biznesi i vogël realisht nuk ka pse të trëmbet nga deklarimi ato, është krijuar më shumë një, ta themi, edukat e mbartur, e frikës nga taksa, nga kontrolli tatimor, se po u tregove që je i madh, ata do merren me ty. Në fakt, sot ka, unë mendoj që një nga elementet që ne mund të vlerësojmë në perceptimin tim, është që ka një presion më të pakët mbi biznesin nga kontrolli tatimor. Pra, ka një predispozicion të organit tatimor për të qenë më bashkëpunues dhe për të qenë më informues. Pavarësisht se është krijuar bindja që po më erdhi te dera, ky nuk ma ka me të mirë. Kështu që ne akoma jemi skeptik për të besuar që një inspektor tatimor nuk vjen për të xhobitur, vjen për të informuar me dashamirësinë për të ndihmuar. Dhe në fakt unë mendoj që në këto kohë ka një prirje të tatimeve për të qenë më bashkëpunues dhe mos ta terrorizojnë biznesin me idenë e xhobave. Dhe nëse krijohet kjo frymë bashkëpunimi dhe mirëbesimi, biznesi i vogël do fillojë të jetë më i qetë për të deklaruar realisht punën që bën, se në fakt atë që ne si ekspert kontabël, po edhe të gjithë specialistët e fushës time kemi vite që luftojmë për të arritur që bilanci i real me bilancin tatimor të jetë i njëjti. Jeta është më e thjeshtë për biznesin nëse deklaron atë që bën. Ai sa ke bër, atë deklaron. Dhe mbi atë do paguar, se je i ndërgjegjshëm që në momentin që po punon, që mbi atë punë që ti po realizon, mbi atë fitim do paguash ato taksa. Skepse të fshehesh dhe të gjithë punojnë më rehat nëse nuk kemi dopjo bilance. Nuk ka bilanc real, bilanc shtetëror, ka një bilanc. Kjo është për të madhin dhe ka një përpjekje të pafundme që të biznesi ka arritur sot të jetë shumë afër reales, ta themi. Ndërsa biznesi i vogël thjesht duhet hequr frika që deklaroni se deri në një xhiro 10 milion të reja kur fillon për të vëshën, apo 14 milion të reja në vit, që kalon për tatin fitim, nuk kanë asnjë lloj barre fiskale dhe nuk kanë pse mos të deklarojnë. Shpresoj që të ketë një frymë pak më optimiste dhe më mirëbesuese.